e të këta atëhershëm. Por tani nuk është në atë pikë. Rusia ka pushtu një teritor dhe ka sankcione. Ka sankcione të cilat janë të rana për te. Ajo ka rezervat të arit, ka rezervat të cilat i shpenzën. Por për ta majtë shtetin, për ta majtë ushtrin, është kosto e madhe. E ne jemi në një pozit tjetër, ne duhet me ditë sa kemi fuqi në të raporte dhe neve na i dinë gjitha, edhe sa armë kemi, edhe sa ushtarë kemi, edhe çfarë armë kemi, edhe sa municion kemi, sepse ashtu e kemi situatën, ashtu e kemi rregullat të cilat ne kanë përcaktu, ata që na kanë ndihmu me armë këtu. Na jemi duke u ndihmu, me u bo pjesë e bashkimit evropian, me u bo pjesë e NATO-s. Dhe në qofë se jemi duke u ndihmu, atëherë, unë nuk e besoj që na lënë vetë, nuk e besoj që do të pranoj kushdo qoftë pej shteteve përëndimore, që Serbia ta kaloj kufinin për ta pushtu Kosovën. Aja është diçka e pamundshme. Nuk lejohet dhe bashkia ndërkombëtare kush do ta lejon ta diçka të tillë. Por neve nuk na takon me u prezantu si të fortë në këtë rast, sepse kurdi tha se ushtria është e fortë. Me fjalë të mëdha, ushtria e Kosovës është e fortë. Kush? Kurti. Më parë kështë edhe në intervista për media ndërkombëtare. Edhe 98-tën ka pa thonë UÇK-ja është e fortë, pa e ditë çka është UÇK-ja. Po, shiko, tash, na kemi numër, kemi armatim, ato që i kemi, por na jemi të kufizuar nga marveshjet nërkomtarë. Tani ti po të thu, pse po thot që thaci ka nënshkru. Po, ashtu që ka nënshkru thaci, nuk e besoj që ka nënshkru me qefë. Por, është, ka qenë detyrim për shumë arsye. Me nënshkru, sepse ne si shtetë nuk guxojmë me mbjell frikë në veri. Ata janë prezantuar që po na friksojnë, ata po dojnë me na njekë për këtu. Dhe neve, detyra jonë është që këta sërbë, që janë veri me i tratu, që është po thotë kryeministri, si qytetarë dhe shtetas të Kosovës, dhe më morë fort me ta, që ata mos të friksohen prej nesh, për shka ka të friksohen, ata janë shpite veta, dhe shteti ka për detyrë më mbrojt ata. Po i përmenin protestat, protestat në shtetë demokratik ka drejt gjithkush me bo, ata kanë drejt me bo protestat, kanë drejt me bo kërkesat e ty. Po, vetëm ishin të dhënshme. Mirë. Ishin njerëz me maska, grupe kriminale. Unë e kam thënë disa ditë para se të ndodhë. Dhe kuti po thotë, nuk mund t'ja dërzoj verion grupeve fashiste. Si ka fashiste. Milicive. Nuk është problemi i grupeve fashiste, ata gjithë shtetasit e Kosovës kanë një regjistër kush është shtetasi i Kosovës. Ti, ata kanë me votu, por problemi është tash asociacioni. Tani, jo është Zajernica, jo është ashtu, jo është kështu. Tani ka fillu një proces që unë e shofë një proces për mes cilit kanë me na detyru o mërë në ulenë. Edhe neve dhe ata. Mos është kë drafti i Ramës, i Edi Ramës? Jo. Drafti i Edi Ramës është një përmund. Solid e kam lërsuar, kontribut solid është lërsuar. Është një përpjekje, po menoj, duke di kush e ka pregadit, qaj tha kanë pregadit ekspertët më eminent ndërkombëtar. Ekspertët më eminent ndërkombëtar, do në po besoj, unë të njëjtë gjëja kom kërku dhe Albinit. Me pagu ekspert ndërkombëtar edhe kombëtar që janë konstitucionalist mirë, që bazuar në kushtetut dhe në mundësi tona me duke mos e shkel kushtetutën, kuptohet, me bërë edhe ne statutin. BE-ja është duke prit statutin e Kosovës. Dje presidentja u deklaruar se ne jemi duke përgatit statutin, dhe është mirë që janë duke përgatit statutin, dhe që ose janë. Por aty në përjungu të të pak, dhe normal, është kërësisht normali.
Por në qovë si bëhen 5 statute dhe analizohen të gjithë cili është më i mirë dhe cili është më i pranueshëm për të dyja palët, prapo është në rregull. Ai Vučići, Vučići, si e tha, Vajt si ja pranoj, edhe Kurti dhe këta nuk ja pranun Edit dhe po e quin po e quin anti-shqiptar, po e quin Vlad Vučići po e quin. Është e turpshme, është e turpshme kryeministin e Shqipërisë që e kanë votu 80% po thuj se e popullsisë, edhe këtë rast, sepse ai ka qenë edhe tash referendum, me e quajt neve si tillë. Ata në fushatat e tyre në parlament dhe në media se e quajnë njëri tjetrin në fushatë politike, por neve nuk na takon. Asnjë kryeminist ne më shoh. Sepse unë nuk e besoj që jo që do të mendonte një kryeministër i Shqipërisë me përgatitur një dokument që do shkonte në dëm të Kosovës, por mendoj që do të duhej me u konsultu njëri me tjetrin gjithmonë. Për shkakun më merr keq që s'u majt mbledhja mes dy qeverive. Por arsyet i dinë ata, pse? Jo, pa Rama tha që kum kërku ta keme Kurtin, Kurti i është shmong, nuk i është përgjigjur, ka kërku me ndryshu formatin, s'ka pranu, dhe kjo është arsyja, pse? Po më pastaj shumë kushta që Rama u ndikua nga ndërkombëtarët dhe unë mendoj më shumë te kjo e dyta. Mendoj më shumë te kjo e dyta sepse BE-ja vendosi ato kushtet për Kosovën dhe me qenë se janë në biseda që të mos krijohet ndoshta edhe një fushat më e egër nga Serbia që shqiptarët po bashkohen me na me fillu luftën e kuta dionë sepse Vučići sot, Vučići dramatizoi. Vučići sot doli para aty në të kvintit dhe tha ju lutem shpëtona një prej Kurtit se përdo me njës luftën. E di që ju ka friksu atje në Beograd, po si do qoftë, këto e në lojna politike dhe beteja kush po e fajson tjetërin dhe kush po fiton nga kjo betej, e cila për mu prap nuk do të ketë fitimtar, do të ketë të dyja palë të tjenë homë sa ka pak, por rajonin do të stabilizohet dhe do të vazhdojmë jetën. Dhe humbje për Kosovë mund të konsiderohet asociacione? Sepse duke që qëllimi pra për vëndimtarë është atë? Nuk është vetëm asociacioni. Shko, asociacionin, deshtem ose s'deshtem, është i miratuar. Po jo, vetëm kur po thënë që të dyja palë do të humbin, çka Kosova? Po do të jetë në pak naqën, nuk mujnë me u knaqë të dyja palë. Asë mujnë me qenë të mërzitën të dyja palë, ose njëna palë i mërzitën e tjetra jo. Marveshje është. Merë jep është kjo punë. E merë një copë, elëshon një copë, dhe... Mirë po janë procese. Po Kurti thështë që ka përfunduar koha e copave. Janë procese. Po Kurti thështë që ka përfunduar koha e copave. Po mirë, Kurti ka përfundu, ka përfundu, nashta, ka përfundu si mas ti. Por, vota funksionat ndryshe. Me copa. Vota nuk funksionat. Vota ka, qëka, politika është ka interesa. Dhe, tash po e marim Shëbat. Shëbat nuk e ka mikë vishë Kosovën. Ka mi këdhe Sërbin, ka interesat më vanë Sërbi. Edhe Evropa ka interesat më vanë Sërbi. Edhe Hili, ta është po thotë që partner shumë të mirë Sërbin. Po di po pse, ja. Ja, ata kanë interesat e tyne. Nëse ju e cë mirë, vazhdojnë, nëse ju e cë keqë, ushtrojnë presion për me të bo për veti, dhe unë po besoj që beteja ma e mojë dhe politike është, që me bind Sërbin që ti bashkohet bashkimit Evropian dhe NATO-s. Është problemi malo. Po Kurti për të pëse duhet t'ja Kosova, pëse duhet t'paguaj Kosova për shkët betej me Sërbin? Shka po paguajnë Kosova, nuk për kuptej. Mos lejimin për shtrirën e sovranitetin veri, kushtetut shmerin. Po qka dhe me thonë sovranitet? Në qovë se ti jep të drejten aty në qytetarë me u vetë organizu krejt që ato, qëka ja e për asociacioni i kanë kushtetut garantume si komuna? Jo, ta në është mekanizm që e rezikën bosnjëzime në Kosovës. Po jo, sepse asociacioni kërkon s'ka lidhje me atë Republika Srpska.
Nuk ka lidhje. Na mujmë jo dhanë. Ata, na mujmë jo dhanë me veprime tona të egra dhe në thashu ta nuk kanë kohë më marrë veç me neve. I kanë krejt botën, kanë luftën në Ukrajinë. Kanë problemet me Kinën. Çka do ndodhë si pas jush pra... Si pas me... A mund të tërhiqet Kurti? Dhe çka nëse nuk tërhiqet Kurti? Un po besoj që Kurti do të tërhiqet dhe duhet tërhiqet. Nga pozicioni i tij, dhe duhet të t'i ndëgjoj jo si ku ta di unë, njeri që nuk din, por t'i ndëgjoj problemet se si do të zgjidhen ashtu siç e parashef edhe Amerika, edhe BE-ja bashkë, edhe Britania më. Këto janë vendet me të cilat ne duhet merremi vesh, dhe na jemi tu bisedu me këta. Unë po e kuptoj që Kurti nuk po ka besim në hapin e dytë ose tretë që qitet në nënshkrimin e marrëveshjes, dhe un jam plotësisht dakord me atë që po thotë ta miratojmë tërësi. Fillojmë zbatimin. Ose po i kërkon disa shtylla, pra parime. Në tërësi të marrëveshjes. Jo, parimet ja kanë hudhur poshtë. Nuk mundet ky me qit kushte për perëndimin. Këto do të harran. Ky edhe kushdon Kosovë. Nuk mundim na me qit kushte perëndimit. Nuk mundim na me qit kushte Amerikës. Ata na kanë studiu, ata s'po them, tani s'po bi në pikën kur të shëndruam pak në lojal ndaj gjithë shkafit që vjen nga jashtë, por ata nuk kanë me në lonë baltë, e para, e dyta, ata s'kanë me lonë baltë as rajonin. Dhe të rajoni është duke u përgatit me hi bashkë në BE. Kur t'i bije baltë, qka i bije? Në qëfar pozicioni na jena në pozicion të baltës? Qka duhet me ba përëndimi, për që na me konë në pozicion të baltës? Mu tërhek? Po kur për thëni, zdo t'na lejnë në baltë. Po. Po du me thënë, qëfar pozicioni duhet me qenë Kosova, për me qenë pozicion të baltës? Na jemi në pozicion shumë të mirë. Shumë të mirë. E kemi në shkru marveshen në ohër. Leja Borelit marveshen në tavolinë. E zbatojmë. Kështu po thot Kurti. E zbatojmë. Kurti po e fton Vučićin ta zbatojë këtë marrëveshje. Jo, pse Kurti Vučićin? Veten e ta fton. Vet le të thot, po du me fillu me zbatu, ne, 2-3. Vučići, le t'ju thot të dhaj Vučići si kë. Ma nuk shkon ashtu, me kushte. Ne e thot, po, tani une, po do një qit kushte besti. Ma jo. Pse jo? Po nuk shkon, s'mon. S'ka fuqi Kosova, s'mon t'a bëj. Po qëfar fuqi e ka Kosova? Ha, qëfar fuqi e ka Kosova? Po përmendet shpesh që partneriteti, pra duhet këtë në raport e partneriteti, jo se veç po të Borel ose Lajçako. Me kënë. Ose Eskobari. Po në e gara. Ku? Që ka, ti s'mon është. Qërë, eksiston një postulat, Kurmiza i ka hip kalit dhe ka menu që i petër hek qire. Më që Miza mundet me hip kalit edhe qirja mu tërhek, por Miza s'mundet me tërhek qirën. Këtë rast i bje? E po ta si bje, qashtu që shi bje. Pra, duke pasur, edhe ju vetë kini qenë pra ndërvite, temi pjesë e këtyre negociatave ndërkombëtare, temi jo pas luftës, po edhe gjatë kohës luftës edhe tjera. Qka ka ndodhë pra që ka nërë deri në këtë pikë? Këto loj raporte, ka së të breshta se qëtë të opozita? Unë nuk e di pse i ka prish. Ose a ka ndryshu nomenklatura në botë, pra njerëzit? Kurti dënë me pas dorën e vetë në histori. Po, si do qofën, du të them që në luft, gjatë luftës, unë kam bisedu personalisht dhe kam premtu ato që realisht janë zbatu. Për sërbë, në Kosovë, ne kemi garantu mesin e ty në une, që kanë me pas të drejta më shumë se sa sërbë në Sërbi dhe kanë me qenë
matë lumtur në këta që mbesin në Kosovë se ata në Serbi. Dhe kjo është formula të cilën do të pranojnë sot. Formula me i qujt të nahiret, shkua, veç në gjohë zhargonin, kriminel serb, mujnë me qenë 100 kriminel. Kriminelli është kriminel, po më shtuji. Tash na kem pas protesta dikur në Zvicër, sepse i quishin kriminel shqiptar në një vosh, një medium blitz në Zvicër, që ka qenë shumë i pozicionum si kundërthujve. Dhe ti mundesh me pas edhe të kriminel, po nuk janë krejt kriminel. Ata e dojnë jetën e tyne, që aty ku janë, i kanë shtëpit e tyne, që aty kanë shkollat e tyne. Po, e vërteta është që ata kanë, nësë mujmë një thonë mësë një Shqipë, një dhonë historinë e popë dhe Shqiptarë me mësu. Ata, aty një është leju mësimi paralel në Marveshje. Pse si kryten kushtetuta... të parti tjera më herë që qeverisë me pse si kryten që të procese për i lasët? Me kushtetut. Jo, po them, qështjen e veri, jo, qështjen e Marveshjes me Serbinë. Po është bërë Marveshja me Serbinë. Po së zbatu? Është bërë, së zbatu, sepse, se di. Nështë ta ka qenë kjo. Kjo që... Guzimi për asacionin? S'na ka pëlqyë, në fund të erdhë puna, ju e dini pak, para se të bëhen arrestimet, ishte një marveshje për ta nënshkru, një marveshje në Washington të presidenti Shëbëas, ndodhe e që ndodhe, me ti pa ashtu. Por, unë po them që unë do kisha dëshirë që të realizohet gjithë qka kom dhe gju Kurtin. Sëpse, dikur, mendoj që kom qenë shumë ma ekstremist saj. Por njeri shef dhe mësën. Edhe jeta të mësën. Duhet mi pa dhe tjerë. A keni ndëgju, politikan ka që i kundërve në Amerikës. Edhe NATO-s, për shemullë. Shtetet përëndimore, një pjesë e madhe dhe bojnë betej janë këto grupet ekstremit majtës e djavë. S'kemi nevojnë, apse i kemi që ushtarët në Kosovë, duhet me ardhë këto, pse po i qojmë ushtarët të se po paguim. Shre, e kanë halin e shpenzimeve që bënë shteti për qeshtin e Kosovës. Dhe, a kërë ndëgju dikën duke kritiku në këto për masa, Shtetet e Bashkuara, personalitetet kryesore të shtetit, unë nuk kam dëgju. Dhe më kujtohet një takim mes Berlusconit edhe këti presidentit të Shëbëas. A Berlusconit si shka qenë ashtu, dhe pyetë ta më kuptove, për të unë të kuptove edhe për këto që i the, edhe për ato që si the. Pra, edhe për ato që si thëtë ambasadori Shëbëas, këtu duhet me kuptu e para. E dyta... Pra, ka shumë a shumë se saja që thuhet, i bje kështë. Shiko. Sepse këta publikesh, për herë, një farëvur me Shëbëaja në godet publikesht me këtë gjuhë. Qështjet nuk bisedohen publikesht shumë qështje në politikë. Sa da që ne themi transparence dhe tërmërë. Ka qështje që bisedohen në përkulluare, pjekën, regullohen, analizohen, paketohen, shohen si shumë të mirë a vëndë. Shohen ekspertizë, ku i bjenë ma mirë, ku i ma keqë, tani merë jakti që i t'ja këti, për me arritë në një konkluzion të përbash. Na e për them që musë po më vjenë mirë, se kur po ndëgjoj, sepse me ndëgju fjallë trona që fari kom ndëgju për kryminisë në Kosovës, a është njëra për tyre kjo naivitetit që i ka thëmë për Blinkenin? Unë nuk e di a është naiva, qëka është problemi, për nuk është ka qenë shumeron. Shumeron, nuk është dashtë me thonë është. Nuk është dashtë me thonë. Të i mund është me thonë, okej, na jemi të gatshë me shku, me bisedu, Washington edhe këtu, për që është të cilat
për cilat po na akuzoni. Ka që unë është me thonë, pa ja, këti naiviteti. A di që do me thonë? Ja. Një shtetë. A e falë Amerika një gjithil? Së di, Amerika e din që jemi ne akoma adolescent në politikë. Por një shtetë që ka shpenzu 50 miliard për Kosovën. 50 miliard? Nuk është një e kësirë. Kuna qënë kjo? Ha? Kuna qënë më pastaj? Po, ose kur rëzik? Na qënë atë kanë me nanimu. Unë jam i bindën që kanë me nanimu me dalë për krizës. Me apo pa kurtin? Qysh? Me apo pa kurtin? Së është më rëndësibre? Së është më rëndësibre? Kjo është më rëndësibre? Kosova nuk është më rëndësia, është kurtia, është dikush tjetër. Më rëndësia është që Kosova duhet me ecë në kanalet e veta, në rrugën e vetë, në rrugën e Evropës, edhe në rrugën e përëndimit. Me bo betejen por... me problemet e mërëndshme që i kemë, dhe me bo betejen politike partit me zveti. Në kërkush nuk thotë, nëse në demokraci nuk ka pajtushmëri absolute nga të gjithë. Po... Sot për shembull kishim pajtushmëri për të nxjerr ata ushtarët, ata policët. Dhe po thuj se ishim në një linjë të diskutimeve. Për ta mbështetur aktivitetin që ata dalin prej atje. Por në dy, si që din edhe Kurti, që Kurti së mëtë me nxjerr asnjënin. Këfori ka me negociu, këfori ka me nxjerr dhe ka me shill knej kufinit dhe ka me vazhdu punën në vetë. Po, për ta kaluar këtë çështjen e verijet, pra opozita, mesin e këtyre dhe partia juaj PDG, pra një varforme e ka alarmu situatën, pra për këto raportin me ndërkombëtar, që s'ka qenë kur më keqë që jemi shumë rrezik. Opozita. Mishte përmendur shpesh edhe rrezikimi i sigurisë kombëtare. Opozita normalisht që opozita ka kritikuar me vend, pa marr parasysh kush. Po që Kurti për të pse s'po ndihmoj mua, po bëhen me vështirësi. Në demokraci opozita udhëheq. Opozita udhëheq, se çfarë do të thonë? Sepse ka transparencë më dhe ka obligim të raportimit dhe të kontrolit të qeverisë. Në qovë se opozita e kontrolon qeverinë, në qovë se opozita lufton dopsit e qeverisë, atëherë është mirë, sepse kualiteti qeverisës rritët. Pra ne nuk e shofë gabim pse opozita godetë. Është detyrë e sotë. A është gabim sepse lufta ose betejë është me Serbinë? Shiko, na s'kemi luftë me Serbinë. Sepse edhe Roma, edhe opozita, kështu për kritikohet nga qeveria, pra që po qënu i te buqishe e jo... Na nuk jemi në luftë me Serbinë tani. Na kemi kry luftën me Serbinë. Po është një luftë diplomatike, ta është një luftë se kush po përfiton më shumë nga kjo marveshje që mund të vi. Me shufra hekri dojë me fitu na ose ata? Ato ishin gabimet. Po vetëm e forcën pozicionimin e fuqishin këtë rast, a zëmë në dialog. Kush e forcoi? E forcën pozicionimin nëse po opozita kundër Shqipëria, kundër faktorin ndërkombëtar, kundër pra fuqishin thot Kurti që këtë janë kundër teje. Pra e forcën pozicionimin e fuqishit. Po më kërkon lojë fjalë si çdo që po thotë ti. Jo kështu thotë edhe qeveria. Jo, jo, nuk është ashtu. Ka gabim qeveria. Neve po kërkojmë që t'i vendosim çështjet në binar si që kanë qenë. Dhe treni letes në binar të vetë mi bazën e të drejtës kushtetuese që e kemë dhe që ashtu që është funksionojnë të gjithë në Evropë. Shqipëria zyrtare, qeveria, po kërkon që t'jemi të kujdesshëm dhe të mos investojmë në ekstremizëm, në provokacione, dhe është e drejtë e saj me në tërheqë vrejtjen, sepse ata kanë ma shumë informata, ata janë antarë të NATO-s, janë në rrugëtim, kanë nënshkru ma veshën. Se kështu e tha dhe Roma, sot, apo e presë këfonin? Po, që kjo është menquria. Edhe na, për këtë punë, është do është me thonë, po e presim këforin, është duke negociu me Serbin, edhe ka që
ti vërtet këtu na muim që besoj se akoma ka, është duke vazhdu seanca. Kret kanë me fol kundër Serbisë, Serbia na i ka marr ushtar, na i ka marr policë, po a muim gjë me bëna? S'muim. A muim me kalu kufin, me shku në nish, a kemi na i këtu komando. Që, të i të molla kuqe. Që e qojmë në nisha, ku i kanë qunë Krakujevca, ku diune ku i kanë qunë ata, në Kushumlija, ku kanë venë ata që i qojnë, edhe si i mojnë. Unë isha shqetsu qa do t'i pysin, a do t'ju kërkojnë ai kod të aty në aparatura, dhe si o po është dovar aparatura, shë si nuk e di që ka jenë. Se mund të ndërhynë për mes tyre me pas taj? Po, këtu është problemin, unë nuk e di që farë, por unë po besoj që ata janë... Keni folur më herët për... Djemë të betuar. Këtë kohës, keni folur më herët për këto pozicionime, të jemi tarm, ose një farloj, depo të armatimet në veri? Po. A eksistojnë ende? Se pa të tërnë atër pësë përshkën sfesla ata, me njëjë. Të nesërmen e asaj që kanë dohë, ata i kanë tërhjek që atë njësin speciale që i kanë futë Kosovë, e kanë tërhjek në rrugë, përmes rrugëve dytësore, me gjithë pjesën e armatimit që i kanë pasë, e kom thonë një pompë benzines në dikon që atë jetë buke ajo, Zveçana. Nëse nuk a bëjë Zveçan ka që aty dikon. Ja kom ditë dhe emin e po parë njëri, ja më dhime. Ata kanë vendosë aty, ata kanë qëndru, që ato forcat që kanë pas me kriju probleme. Por ata s'kanë me unalë kur. Jo, mund t'i nalë. Ata nuk kanë me unalë duke kërkuar që Kosova që zhequjnë ata është djepi Sërbisë. Unë si fillorist e kom pas lexuar një libër të quaj Kosova djepi shqiptarizmin të ati pojarë e jamin nese shkrimtarit. Të dyja palë të quaj Kosova djepi, ata të si Serbis në të shqiptarizmin. Ata thire në carë Dushanin, jo u themelu shteti Serba negni, ne jemi këtu. Mua, Car Dushani nuk është, s'ka Serb këtu. Janë 5%, që ata që janë, duhet, për shemë, shemë në Bruxelles, ato e Belgjikën, që është funksionan minoriteti Serb, asë i Gjerman, qëfar drejta është ka në Belgjikë. Ata janë nacionalista, flamantë dhe valantë, janë nacionalista të mdhej, por edhe nuk flasin gjermanisht, edhe pse dinë. Mirë, po këta Gjermanë që janë në një krahinë të vogël atje, minoriteti vogël kanë venet të rezervuar, kanë të drejten me fojnë gjuhën e tyre në parlament, kanë të drejten me qenë qeveri dhe kështu funksionon bota demokratike. Në qovë se dojmë me instalu regjime që po thot e fashiste, ose komuniste, që ta shqipjen kjo ata fashista na komunista, ose në regjime demokratike nuk ka shkelje drejtave të njeriu. Pas kësë ata, pa shqeveria nuk e thotë. Ai ves një mekanizm mund të acilësaj të dëmshëm për Kosovën, po jo popullsinë sërbe. Gjithkush e kushtet për jetë, garancinë e sigurinë për jetën, sigurinë për veprim, sigurinë për punë. Kjo demokracia. A mund të tarzaj kurti në kësë situatë? Sepse herën e parë, pikresh me rekomandim Amerikan, ishte rëzuar. A vjerë i razedhja joa, se ka pas një mësion që nisi AK-ja, apo s'pëm bështet për DK-ja? E nisi AK-ja. Nuk është problemi se mbështeti për DK-ja. Emocioni, kur të pash emocionin, duhet mi pas votën. Por është koha që duhet mërzu Albin Kurti si pas jush? Shka, në qovë se opozita është e interesu me mërzu, duhet mi pas votën. Unë nuk jam falgjor tash me thonë që i ka kohën me ra. Si opozit... Nëse i bëndë në vendet... Si opozit, unë nuk përshoj që i po i bënë mirë. Nuk përshoj që i po i bënë mirë vendet. A i po bënë filma, po bënë avantura politike, po
Moskovsha në kur ti qa, qa ka bo këto dit, por unë mendoj që regullat kushtetuse, regullat në demokraci janë të tila për gjithë njësoj, që kur ti mund të afusë qeverinë vëtë besim, vetë, edhe opozita mund të kërkoj me sa vota që duhet me i pasë, po se bën kur ti këtë? Vështirë se do t'a bëj. Qeveris. Vështirë se do t'a bëj. Ok, po them, qeverit përëndimore, për shemë shumë herë, ne s'po kemi vota në parlament. PDK-ja e kishte bën ja, vëtë besimin. PDK-ja e kishte bën, e kishte rëzuar vetën. Jo, ne e kemi rëzuar vetën 3 herë. Edhe me LDK në fakt, po atëherë e kishte inicuar vetë. 3 herë e kemi rëzuar. Me LDK, në pa LDK, e kemi rëzuar vetën dhe kemi hynë zgjedhje tjera. Po them, në vende përëndimore, kur ka munges votash në parlament, atër qeveria është detyrume me hinë vëtë besim. Po e thirë opozita, se këta thojnë, për shemë, opozita duhet me bo 50 plus 1 vota, do me thonë 61 vota për mërzu qeverinë. Jo, kjo së është e vërtit. Qeveria duhet me fut vetën vëtë besim. Në qovë se si funksionon që ato votat që i ka në koalicion, se votoj në parlament, atëherë duhet me kërku vëtë besim. Nëse i ka votat, pra vazhda, nëse si ka... Në njëherë s'pi ka? Djenë. Po unë nuk e besoj që aktualisht, është e mundshme me rëzu. Por në qovë se ushtrohet presion, atër formula gjinët. Nuk është problem në Kosovë. A, po shkam presion edhe nga kjo pika jo? Shkot, dëshira e opozitës është me rëzu kurtin. Kjo nuk është sekret. Po vetëm, këto lundra edhe faktori ndërkomtar. Se në Kosovë ka pas dikem më rënjën e në vitin e qeverive. Shkot, faktori ndërkomtar lundrëll, por faktori ndërkomtar asë njëherë nuk thot rëzën e kurtin. Asë rëzën e kryeministin. Vetëm është rëziku i ngrifës edhe më të fuqeshme, se sa herën e parë kurtin. Faktori ndërkomtar thot zbaton e ligjin dhe zbaton e kushtetutën. Edhe do i mardhënjet mira me juve. Kjo është detyra të faktori ndërkomtar. Dhe krejtë në fund një vlerësim për asë në klan Kosovës. Me siguri keni parë pra një vendim të ministrisë për çështjen e licencës, tërheqjes së certifikatës e biznesit. Ka pas reagime të shumta? Nuk i kam parë reagimet. E kam lexuar atë vendimin. Si vlerësim patriotik, nëse e bëjmë, kanë drejtë. Sepse Prishtina është në Kosovë, nuk është në Serbi, edhe Peja është në Kosovë dhe së është në Serbi. Dhe më duket, ata kanë kërku me përmërsu dokumenta. Me i riba, me... Jo, mi a tërhek komplet... Po, e kanë tërhek në është ta, po nuk e besoj që... Në certifikatën e biznesit. Nuk e besoj që janë qaqë që mendun sa me denu një medium, serios. Jo, me mbyll. E mbyll, i thëtë përni qëto dokumenta. Njësoj është si ku me të nëzonë pa patent. Ose me të zonë me makinë që lëshonë shumë gaz në Zvicër. U pasi tendencë për mbytjen e fjales lirë, e të tjera. U vlerësu, u pasi tendencë e qeverisë për t'i goditur mediat e të tjera. Unë nuk e besaj, pëse si mbylli juve? Pëse si mbylli RTK-n? Pëse si mbylli këto tjera? Edhe nuk e besaj që Klan Kosova ka po fushat kunder kurtit. Unë nuk kam po fushat të Klan Kosova kunder kurtit. Jo, nuk. Normalisht janë ma kritikën, ma liberal, flasin, na kanë kritiku edhe neve, kanë kritiku, ma shumë kanë kritiku ata shimë thashin se kurti, kur ka qenë kryeminister. Këtu e në liria medjave është një nërë shtyllat kryesore të demokracisë. Faleminderit shumë, zotë Halite, që ishim pasapin e prajtash. Ndërkaq të ndëruar shikues, si zakonisht, në vazhdim me lajme nga sporti vendor dhe ndërkombëtar.
Gjatë ditës së sotme, kombëtarja e Kosovës e ka zhvilluar seancën e fundit stërvitore para ndeshjes me Rumaninë. Kjo ndeshje luhet në kuadër të kualifikimeve për kampionatin evropian Euro 2024 që zhvilluhet në Gjermani. Në prag të kësaj ndeshje, para medjave janë paraqitur selektori i Kosovës Alan Jerez dhe kapiteni kombëtarës Amer Ramani. Tekniku francez Alan Jerez pret që lojtarët të jenë maksimalisht të motivuar për ta mbështetur Rumaninë. Lojtarët janë të vetëdijshëm për rëndësinë e kësaj ndeshje dhe në situata të tilla nuk duhet ta vendosin presionin mbi ata. Besoj se ata do të futen në fushë me motivimin më të madh për ta fituar ndeshjen, tha Jerez. Tutje Jerez foli pak edhe për kundërshtarin e Kosovës, kombëtarin e Rumanisë. Mund të them se Rumania është ekip shumë i mirë, ka lojtarë individual që mund ta bëjnë dallimin. Kështu që kreçka mund të themoj se e kam bërë të pamundurën për ta përgatitur ekipin në mënyrën më të mirë të mundshme për këtë ndeshje, të cilën duam ta fitojmë, shtoi 70-vjeçari. Para medjave u deklarua edhe kapiteni Amer Rahmani, i cili tha se ndeshja me Rumaninë është jetike për fatin e Kosovës në këtë kualifikime. Kosova në këtë ndeshje do të paraqitet pa Elbasan Rashonin dhe Edon Zhegrovën shkaku i lëndimeve. Tardanët luajnë nesër ndaj Rumanisë në Fadil Vokre me ndeshjen që fillon nga ora 20:45. Prishtina ka arritur transferimin e dy sulmuesve, Eridon Maloku dhe Albion Kurtaj. Maloku, 19-vjeçar, vjen te Prishtina nga skuadra juniore e Dritës. Prishtina ka bërë të ditur transferimin e Malokut përmes një njoftimi në rrjetet sociale. 19-vjeçari ka nënshkruar kontratë 3-vjeçare me skuadrën Bardha Kaltër. Maloku në edicionin e kaluar në Superligën e Juniorëve kishte realizuar 24 gola dhe kishte dhuruar 17 asistime. E pati rastin dhe tani nuk e shfrytëzon Prishtina këtë mundësi. Në anën tjetër, Albion Kurtaj vjen te skuadra nga kryeqyteti pas një periudhe 1-vjeçare të kaluar te Llopi. Me skuadrën nga Podujeva, në edicionin e kaluar, 24-vjeçari kishte realizuar 2 gola dhe kishte kontribuar me 3 asistime. Përveç Malokut dhe Kurtajt, Prishtina në këtë afat kalimtar ka transferuar edhe dyshën e mesfushës Albin Krasniqi dhe Drilon Islami. Skuadra nga kryeqyteti në edicionin e kaluar fitoi Kupën e Kosovës, ndërsa është në pritje të një përgjigje pozitive nga gjykata arbitrazhit sportiv për licencimin e garat ndërkombëtare. Kombëtare shqiptare ka vijuar përgatitjet për dy ndeshjet kualifikuese të Euro 2024 ndaj Moldavisë dhe Ishujve Faroe, me kuqezin që kanë filluar një seancë stërvitore para ditën e të enjtes. Stafi teknik i drejtuar nga trajneri Silvinho së bashku me futbollistët kanë bërritur që në mëngjes në ambientit të shtëpisë së futbollit me grupin që si zakonisht ka punuar si fillim në palestër. Më pas skuadra ka dalë në fushë, ndërsa shërbimja ka qenë me ngarkesa të vogla fizike dhe më shumë e fokusuar te loja me top. I gjithë grupi është servitur normalisht dhe pa probleme fizike, teksa dhëmbrojtësi Frederik Vesili ka punuar rregullisht duke lënë pas shqesimet fizike të një ditë më parë. Kombëtarja do të zhvillojë edhe një tjetër seancë stërvitore pas ditën e të enjtes, po në fushën e shtëpisë së futbollit, me grupin që ka intensifikuar përgatitjet për ndeshjen e parë të shtunës në shtëpi, ku përballë do të jetë Moldavia. Me datë 20 qershor, Kuqezinja do të luajë në transfer ndaj Ishujve Faroe, ndërkohë që këto dy sfida janë shumë të rëndësishme për objektivat e Shqipërisë në këto kualifikuese. Nga 14 deri me 16 korrik, Prishtina do të jetë një koqire e eventit të basketbollit 3x3, FIBA 3x3 Women's Series dhe FIBA 3x3 Challenger Prishtina. Pas organizimit të suksesshëm të vitit të kaluar të FIBA 3x3 Challenger Prishtina, këtë vit kryeqyteti i Kosovës do të mirëpresë edhe eventin tjetër FIBA 3x3 Women's Series, që është ngjarja numër 1 në basketbollin profesionist të 3x3 në konkurrencën e femrave.
në FIBA Women's Series do të jenë pjesëmarrëse 14 shtete, Franca, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Holanda, Lituania, Hungaria, Letonia, Azerbajxhani, Izraeli, Ukraina, Turqia, Kosova dhe Gjermania. Në një konferencë për media, përfaqësuesi i klubit 3x3 Prishtina, Fisnik Juniku, deklaroi se kjo është një arritje e madhe për basketbollin e Kosovës dhe falenderoi bashkëpunëtorët e tij në këtë organizim. Këtë vit e kemi shtuar edhe Women's Series, si vetëm shtet në Ballkan që do të ketë aktivitet me 19 kombëtare nga e gjithë bota për fije dhe Kosovën. Këtu bëjmë pjesë super kombëtare si Franca, Amerika, Holanda, Lituania, Latvia e shumë shtete të tjera. Kështu që besoj që është një super arritje për Kosovën në përgjithësi dhe ne shpresojmë që vashat e Kosovës do të na bëjnë krenare. Kryetari Federatës së Basketbollit të Kosovës, Arben Fetahu, tha se ky event është njëri nga më të rëndësishmit që janë bërë ndonjëherë në Kosovë. Do të po informohemi atyre gjëra që kemi ndonë në konferencën e fundit për shtetë para vitit kaluar, do të të përpiqen që këtë aktivitet ta bëjmë aktivitet të tregut, të tradicional për Prishtinën, jam i bindur që të ta bëjmë në vijim. Për tregs streshen është një prej prioriteteve kryesore të Federatës së Basketbollit të Kosovës, sa që sa kohë. Ministri i Kulturës, Hyrnisë dhe Sportit, Hajrullah Çeku, tha se ndjehet mjaft i lumtur që ngjarjet ndërkombëtare si kjo po organizohen në Kosovë. Jam i bindur që si vjet kemi më kaluar shumë mirë, dhe në të njëjtën kohë kemi më e mirëmbajt idejnë që Kosovën bashkë dhe të shëndrojnë në një lokacion transition të organizimit ngjarjeve ndërkombëtare në sport. Në këtë konferencë për media, kushtuar organizimit të FIBA 3x3 Challenger Prishtina dhe FIBA Women's Series, u zbulua dhe faniella unike e eventit, si dhe detajet e tjera shtesë rreth këtij eventi madhështor. Skuadra Superligës së Turqisë, Trabzonspor, e ka vënë në listën e shitjeve futbollistin shqiptar Enis Bardhi.